në një bisedë me zotin Fatbart Kadilli, na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Mirë se vjen zoti Kadilli. Besoj po e ndishtit bashkë me mua dhe raportimin e kolegës Fiorella Beleshin, ndoshta një takimi fundit a i grupit të dialogut, keni shpresa se diçka do të arrijet apo edhe në 2025 do të shkojmë pa ndryshime thelbësore në reformën zgjedhore, më së pari të përciguruar votën e emigrantëve, me qënë se të dy palet kanë dalë se cili me nga një iniciativ të një anshme? E gjitha më duket teatr, sidomos në lidhje me votën e emigrantëve dhe me detyrimin që kanë nga gjykata kushtetuese për të hapur listat. Të dy palët, si PD-ja, si PS-ja, janë parti kryetarësh dhe kryetarët eksaktësisht ke ky kodi zgjedhor dhe ke mekanizmat e kontrollit të listave, kanë autoritetin e tyre me të cilin ata kontrollojnë partitë dhe në përjedhimisht gjithë jetën politike të vendit. Kështu që nuk kam pritshmëri se do të ketë tolerancë, do bëjnë secili teatr dhe do të ndërpresin aktrimin në momentin që se cili do marri nga pak argument fitore për t'i thënë mbështetëse, unë e bëra timen, po nuk funksionoi se palja tjetër nuk donte, se cila palë do luaj teatrin e vetë. Përfaqësuesit ose bëhet të pranishëm në këtë mbledhje, nuk janë garanci mjaftueshëm sa për të mos arritur deri në këtë teatr publik? Po ata nuk mund t'i detyrojnë që të zbatojnë kushtetutën. Gjykata kushtetuese vendosi hapjen e listave. Për çfarë duhet hersi, me 7.000 apo 10.000 vota, apo me 6.000 vota? Qofse listat janë të hapur, janë me zero deri satarish. Pra që këtu kemi rënë. Përdorimi i heqja administratës politike që vetëm shkatronë zgjedhjet dhe zvëndësimi me administratë, me njërës me në punës administratës publike, do ishte zgjidhje që ose BE ka kërkuar prej vitesh. Unë këtë e kam mbështetur dhe kur kemi qenë në opozitë, dhe kur kemi qenë pushtet, dhe tani kemi prapë në opozitë, sepse ata komisionerët që ne çojmë, janë ushtria e militantëve që i ushqejmë me shpresën që nesër do bësh doganier, tatimor, policë, prokurus. Pra, janë ushtria e vjetësve në parti. Dhe partit i dorëzohen këtyre. Ne pranojmë t'i lëmë paret në shtetë, pranojmë t'i lëmë pronën në shtetë, nuk lëmë kemi votën në shtetë. Dhe gjë më e rëndë, që nuk theksohet nga askush, dhe në duhet t'a përsërisë dhe gjithmonë, është e drejta e votimit, është e drejta e individit, është e drejta e imës i qytetarë. Nuk është e drejta e garusit. Rregullat mi bën ai që bën garën. Jo, rregullat janë për mua, si qytetar që të kem mundësinë të votoj. Dhe ne garusit na dalin garant edhe të drejtës time? Jo. Ai e mohon të drejtën time. Ai ka hallin si të maksimizoj votën, si të eliminoj avantazhet politike të kundërshtarit dhe të potencoj, të fuqizoj avantazhet politike të veta. Pra këtu flitet çfarë rregullash më ndihmojnë mua. Si ti jemi në futboll, nëse kam lojtar të shpejt, tazem vendoset offside-i. Me qofë se nuk kam lojtar të shpejt, nuk ka punë le mos jetë offside-i. Nuk është këshu. Do duhet të ishte garantim i të drejtës së individit, sepse drejta për të zgjedhur, për të votuar është e imja, jo e atyre që garojnë. Ky është problemi që e kthen kokë poshtë gjithë sistemin ton elektoral. Ata komisionerët që i mbron me mishë me shpirt, herë njëra palë, herë para tjetër, ata janë personat që e prishin procesin zgjedhor. Se pas kemi besim në të lem fëmijët në përshkolla dhe nuk e bëjmë do të tazem me short, në njarë matë 30-20 mësuesi ishtë i bjerë me short, kujt i bjerë që të vitë punoj në procesin zgjedhor atë ditë, komisioner atë ditë, dhe mere nga Tirana qojë në Kukës, nga Kukës i qojë në Vlorë, si e fjeri ati, nuk do fusi do të duar, do ketë frikë, se e ka frikë në punë si Ligjin, e ka frikë në punë si Burgun, komisioneri jo, se dele mbron partia në protest, se dele mbron konferencë shtypi deputeti, tjetëri. E kuptojnë se qëfar korruptimi moral, politik, ne i bëjmë sistemit të nëzgjedhor, dhe ne jemi dorëzuar si qytetarë. Vinë të shkretët emigrantë, protestojnë, organizohen, për të pasur drejtën e votës, dhe nuk ju jepet e drejta e votës. Nxirret çdo lloj mekanizmi për të rrëzuar mundësinë për të votuar. Do bëjnë teatrin dhe do arrin do votojnë një pjesë e vogël ndoshta, po pse nuk bëhet votimi elektronik? Kemi 10 vjet minimalisht që eksperimentojmë. 12 vjet. Jemi gati, tha zoti Gjiknuri, ta financojmë të paktën në 5 qarqe të mëdha, po jo në të gjithë vendin. Pse jo në të gjithë vendin? Nuk kemi ende gati. Po sa vite i duhen kësaj qeverie dhe kësaj këtij pushteti politik? Por derisa ka 10 vjet që përpiqet për këtë gjë. 10 vjet që debatojmë, eksperimentojmë, bëm projekt pilot, dështuan. Se unë po tregoj në detaj, u dështuan në vitin 13, mos gaboj, duke shtuar një parti më tepër, se fleta mbante 60 parti, erdhën regjistruan me vrap një
formati i fletës ishte menduar dhe programuar, erdhën me vrap shtuan një parti artificiale, kot, thjesht që të mos bëjë votimi elektronik. Kjo është historia, nuk e raporton media as atëherë, as sot, e prishën partit, sepse nuk e duan votimin elektronik, duan numërusit e tyre militant, që të thyen kariket kokës njëri tjetrit, dhe atë e pse bëjnë, se mos ju dhimbset partia, jo, apo zgjedhjet, jo, kush i ka prishur zgjedhjet, po komisioneri prishë, ai futur duart kuti. Dhe kjo bëhet sepse ai komisioneri shef ëndra me tendra, shef ëndra me tradogane, shef ëndra me tatime, me inspektime. Shifini ku mbarojnë, zgjedhjet se ku punojnë këta tipat. E qartë. Ti bëhet edhe për diçka të fundit zoti Kadilli në lidhje të paktën atë se çfarë ndodh në institucionet në parlament, meqense e nisëm me grupin e dialogut, ti pyes pak edhe për dy komisionet hetimore për cilat opozita luftoi ai shumë që prej nisjes së këtij sesioni parlamentar dhe nuk e di pastaj se si po e mbyll me dështim apo jo, këtë do t'na e thoni ju. Komisioni hetimor për çështjen për Timsin mban sot mbledhjen e tij të fundit, ndërsa Shëndetësia u shty edhe për fillimin e sesionit të ri. Çfarë prodhuan këto dy komisione? Çfarë mësuat ju edhe përmes medias nga puna e këtyre dy komisioneve? Praktikisht asun dhe asnjë qytetar normal nuk ka mundur të kuptojë ndonjë gjë, përveç se recitime akuzash reciproke dhe kundër akuzash reciproke, recitime fyerjesh ndaj njëri tjetrit. Komisionet hetimore në Shqipëri nuk janë një histori e lavdishme, jo sot pas një herë. Komisionet hetimore gjithmonë janë sabotuar nga palët ose janë përdorur nga palët për qëllime imediate politike. Mund them që ndoshta i vetmi komision që pati një lloj rezultati që e komisioni për hetimin e inceneratorëve. Edhe ai brenda teatrit dhe brenda lojës madhe politike. Por në përgjithësi komisionet hetimore në historinë e Shqipërisë, me përjashtim ku ka pasur dakordsi, dhe kujtoj këtu komisionet hetimore për shkarkimin e ish drejtorit të Shikut, zotit Klosi, ku kishte një dakordsi mes dy palëve dhe hetimi çoi në një përfundim që nuk ishte thjesht shkarkimi i zotit Klosi, po ishte edhe dalje e Shikut nga loja politike. Nga një moment e mbrapa njerëzit nuk e dinë më se kush është drejtori i Shikut, se nuk e harrojnë dot as emrin e gazetedës, as emrin e Klosit, po që nga 2003 nuk e dinë më se kush është drejtori i Shikut dhe kjo është një gjë e mirë. Kjo ishte një arritje. Pra, kur komisionet kanë qëllime të përbashkëta për të ndryshuar realitetet, ato ndodhin. Në rastet kur komisionet janë që unë si kryetar apo antar i komisionit ti hedh dy batuta rivalit që kam aty përballë apo ai të përgjigjet me ca batuta akuza që s'kan lidhje as me temën, kjo vetëm një tribunë më tepër për të bërë store politike, për të bërë gallat politike, ata që e kanë bërë zanat gallatën politike. Për fat keq, janë përfaqësues që marrin vota njerëzish, do duhet të ndëshkohen me votë. Të gjithë këto lloj modelesh politike që në komisione bërtasin më fort për të pëlqyer kryetarit, që të jenë prapë ke lista. Kjo e ka prishur politikën. Sa kohë listën e bën kryetari duke i peshuar deputetët si gjela deti për vit të ri, kush është më i mirë, kush është më i dobët, kush është më i shëndosh, nuk do kemi as komisione, as jetë parlamentare, as iniciativa parlamentare. A e keni idenë që asnjë projekt ligj nuk del nga deputetët. Të gjithë i sjell qeveria. Maksimumi deputetët e opozitës bëjnë amendamente. Nuk ka një iniciativë ligjore që të vi nga një deputet. Sa i ta zemi dhimbset, ku diun, mjedisi, apo financat e shtetit, apo investimet, apo ku diun, situata e sigurimeve e tjera tjera. Nuk ekziston, sepse deputeti është thjesht një karton. Nuk është më një politikan. Nuk është më njëri që ka besime në ca kauza, në ca çështje që i beson, i nje, i do, që ka, po themi, autoritet profesional minimalisht dhe publik për ato çfarë ai flet. Dhe ju do të mundoheni të ndryshoni diçka me iniciativën demokratike, zoti Kadilli, për të kaluar më një herë tek ajo që ju e njihni shumë mirë, një ide që është shpallur publikisht, në mos gaboj që në shtator të vitit 2021. Rikthehet tani në vëmendje, e përmendur shumë dhe dua që ndarjen të na e bëni ju një lëvizje e re politike apo një lëvizje e re politike me qëllim për të regjistruar si një parti politike për të garuar më njëherë në 2025-ën. Personalisht nuk besoj që ndryshimet politike do mund të vinë nga formacione politike që krijohen nga politikanët me vullnetin e tyre, me qëllimet e tyre. Historia politike e Shqipërisë, po po marë kraun e Partisë Demokratike, një të gjë ka ndodhur dhe nga e majta, është që dy parti janë krijuar nga lëvizjet caktuara. Ka qenë Partia Komuniste, që u bë Partia Punës dhe sot Partia Socialiste, dhe Partia Demokratike. Kanë qenë lëvizjet që kanë prodhuar këto parti, pavarësisht çfarë historiku kanë. Nuk kanë qenë vullnete politikanësh, nuk kanë qenë valla liderët e famshëm
Enver Hoxha apo Berisha që kanë krijuar këtë parti. Jo, thjesht i kanë kaluruar kur kanë pasur momentin që janë bërë kryetar apo shefa drejtues të kësaj. Me këto mite në kokë, me këto keq kuptime, shumica politikanëve që janë rritur politikisht në demokraci, në hijen e Berishës apo të Nanos edhe Ramës në Kraun tjetër, kanë menduar që thjesht nuk kanë pasur këta një instrument si partia në dorë se gjërat ndryshojnë. Sa parti janë krijuar duke u ndarë PD-ja, nga PS-ja, nga PSD-ja, madje edhe Republikania, ku diun, Demokristiane, të gjitha ndahen si vullnet politik i kadillit, të them. Prandaj nuk ndryshon. Nuk kanë qenë nevojë shoqërisë. Nuk kanë ardhur si lëvizje nga shoqëria. Çfarë ndjesie kishte shoqëria në 92-shin kur u shkëput Aleanca Demokratike për këtë lëvizje? Asnjë. 4 muaj përpara shoqëria kishte votuar Partinë Demokratike, votoi masivisht përsëri, por me një ekuilibër në korrik. Në 92-shin, 3 javë mbrapa Partia Demokratike ndahet dhe disa njerëz ngrihen dhe bëjnë një parti. Ka qenë nevoja e tyre të ndirit Pashko, e Imamit, e Cekës e tjerëve për të bërë parti. Nuk ka qenë nevoja e shoqërisë për të përgjigjur dikush me një parti. Po ju e ndjetë nevojshme tani të vini me një lëvizje të re? Atëre, këtë doja prandaj pa etora pak gjatë. Çfarë nevoje kishte shoqëria shqiptare për partinë e zonjës Topalli apo zotit Topi apo shumë të tjerëve? S'kishte asnjë nevojë për ta. Ata ishin politikanë dhe mbeten politikanë, nuk ju shtoi asnjë pikë partia, madje përkundërzi ju hoqi pikë, sepse humbën atë kredencialin e tyre moral. Prandaj, unë besoj fort që politikanët kanë një detyrë sot, ata që e kuptojnë që projekti politik i deri sotëm i manifestuar dukshëm me kryetarokracinë në të gjithë spektrin politik. Ke PS-ja me Ramën, ke PD-ja me Berishën, madje edhe ke PD-ja e vogël me Bashën, ke Meta, të tjerë janë parti personale. Edhe këto që kanë lindur tashmë. Një biznesmen bën një parti se ka dhe ca lekë dhe thot e kam unë mundësinë ta mbush sallën, paguaj edhe ca rroga. Një djalë i ri del me delire duke menduar se po kishte qenë ky do kishte ndodhur ndryshe historia e Shqipërisë dhe nuk ka askënd mas shpirtit dhe flet për forume partie, etj. Etj. Partitë e individit janë dështim. Na duhet një lëvizje që ndoshta prodhon një formacion politik. Po jo formacion politik se i mbushet mendja kadillit apo dhe 100 sesion. Nuk funksionon kështu. Dhe iniciativa demokratike ka pas këtë qëllim, të heqim dorë nga kryetarokracia, të heqim dorë nga modeli politik që ne kemi trashëguar në këto 30 vjet, e kemi mbrojtur me hilet e kushtetutës se si duash këto 30 vjet. E jemi nështruar dhe ne si politikanë në këto 30 vjetë dhe kemi bërë kompromise tona. Detyra ime, që kam reflektimin tim politik, 3 vjetë në betej politike të barabartë, si ndaj Berishës dhe Bashës, pa u lëkundur dhe pa u tunduar, betej atyre që e kuptojnë më në fund, që Berisha dhe Basha janë projekte të dështuara, sepse janë projekte që të qojnë ke partia e njëshit, edhe në qofë se vitalizohen një sekund. Detyra atyre është të krijojmë një lëvizje që i përket shoqërisë. Dhe kjo lëvizje ndoshta krijon një formacion politik, ndoshta jo. Por detyrimi ynë që kemi notuar në kënetën e politikës sotme, na duhet që të japim borxhin mbrapsht shoqërisë, duke filluar një komunikim me shoqërinë. Kushdo politikan që e kupton këtë, dhe kjo ka qenë ftesa ime në 2-3 muajt e fundit, politikanët opozitës, e jani të bëjmë një opozitë të re, e kuptuat dështimin e Bashës, e kuptoni që me Berishën nuk ka shanse për sukses, i rini nga mbrapa me shpresën për të bërë deputet, nuk ndryshon asgjë. E jani të punojmë së bashku për të bërë një lëvizje politike, e cila mund të prodhoj formacion politik. Mundet jo, varet sa të zotë jemi ne dhe sa mirë dim të komunikojmë me shoqërinë, por duhet diçka që i përgjigjet shoqërisë. I përgjigjet shoqërisë jo thjesht ta doni një parti ndryshe, të gjithë e dinë që duhet një parti ndryshe. Duhet të flasim shoqërisë çfarë do shoqëria shqiptare. Çfarë duhet bëjmë ndryshe ne në politikë për shoqërinë shqiptare? Si e garantojmë shqiptarin që bëjmë një shoqëri të drejtë, një shtet të drejtë, një shtet të lirë, që është i garantuar dhe i mbrojtur në iniciativën e vet private, në të drejtat e veta sociale, që është hapësirë dhe mundësi shtetit. Jo shteti shqiptar një shtet i padrejtë. Po si do ta lini të merrni vota zoti Kadilli nga ato parti me kryetar apo parti personale pastaj nga zoti Berisha, nga zoti Meta, nga partia që zoti Rama e drejton, se është e vështirë. Në qoftë se ka një lëvizje të shoqërisë dhe krijohet sinkron, krijohet i njëjti ritëm midis individëve politik dhe mundësisht individëve publik më shumë se politik, atëhere ka një mundësi që një formacion i ri politik të ja dalë për ballë Ramës, Berishës dhe kujdo tjetër. Në qofë se nuk kemi të zotë, po vazhdojmë akoma, jo unë, po ata që unë iftoj, bëjnë akoma logari ku kanë shanset të bëjnë deputet, kjo punë është e mbaruar. Janë shumë të zhgënjurit nga Basha apo nga Berisha?
mua më rezulton që janë shumë. Në gjithë kontaktet e mija, unë konsultohem me gjithë ata që janë deputet dhe jo deputet, që janë të rështuar tek Berisha, apo ishin të rështuar tek Basha, dhe të gjithë e pranojnë me arsyetimin e thjeshtë dhe me argumentin të që po bisedojmë, që politika e të dy palve ka të shtuar. Por, egot personale i bëjnë që të tremben lëvizjeve që bazojnë në vullnetin e tyre dhe në qasë në vizionin e tyre. Sepse nuk sigurojnë më nesër ato që ju thatë pak më parë, një karige. Po, kjo është e para, por edhe diçka tjetër. Nuk janë mësuar të mendojnë me kokën e tyre. Janë bërë politikanë dhe na duken të rëndësishëm, sidomos juve në media, se kanë titullin nën kryetar, sekretar, antar kryesie. Ndërkohë ata nuk thonë asgjë, asgjë me kokën e tyre. Maksimumi kanë një fjalor një çik më ndryshe nga kryetari apo nga kolegu. Maksimumi veçantisë. Dhe të bëhet i rëndësishëm njeriu ditën që bëhet me një titull politik. Hiq atë titull politik, thuaj dil dhe fol, nuk di të thotë dy fjalë. Nuk di të thotë dy fjalë. Prandaj duan edhe ato partizat që krijojnë janë si fole, ku të strehohen, janë strehime politike për ta njerëz. Dhe nuk vjen asgjë e mirë nga kjo. Kë keni në krah, zoti Kadilli, meqense jemi drejt fundit. Kë keni në krah në këtë iniciativë tuajën? Për sa kohë individët me cilët unë komunikoj, konsultohem, bashkëpunoj dhe i ftoj, nuk kanë dalë vullnetarisht ta thonë me vullnetet e tyre që po, i bashkojmë, kësaj gjë nuk më takon mua. Unë mund të them komunikoj me të paktën 50 veta që janë politikanë të rëndësishëm në kampet e PD-s. Por mbas asnjëri nuk do bashkohet. Mbas se do bashkohen të gjithë. Unë do doja që secili prej tyre jo ti bashkojë Kadillit. Se nuk është prap kur nuk funksionoi për të tjerët që listova më parë, nuk funksionon as për Kadillin. Funksionon vetëm në qoftë se kuptojmë që duhet bashkohemi për të komunikuar me qytetarin, jo me veten tonë, jo për të mbushur mendjen njëri tjetrit. Dhe kjo është betejë ime dhe përpjekja ime dhe ftesa ime për të gjithë kolegët politikanë dhe jo vetëm politikanë, sepse shoqëria shqiptare për fat keq duket sikur ka vetëm politikanë. Ka njerëz që punojnë, prodhojnë, ndërtojnë, kanë profesione, janë njerëz që dinë shumë më tepër se sa i gjithë grupi parlamentar i njerëz palë apo palës tjetër, por nuk kanë një mundësi, nuk kanë një instrument. Hajde t'ja u afrojmë, i them politikanëve tanë të nderuar, këtë instrument shoqërisë shqiptare, profesionistëve, njerëzve që kanë zë, që kanë motivim, që kanë devocion për diçka. Ata mund ta sjellin ndryshimin. Se ne u bë 30 vjet po notojmë në kënetën politike. Do ta quani Partinë e Lirisë apo edhe Partinë Demokratike, pse jo, të drejtuar nga zoti Berisha, rival në garën e 2025-s? Të gjitha partitë, e Ramës, e Berishës, e Metës, e Bashës po deshën që se do regjistroj, edhe këtyre që unë përmënda me emra dhe pa emra, janë partit individit. Në modelin e partis individit, e them edhe këtë për të sqaruar këtë doj që do të reflektoj politikisht, në modelin e partis individit të mbytë Rama, se ka më shumë mjete, të mbytë Berisha, se ka më shumë mjete, të mbytë edhe Meta, ma dhe i Basha të mbytë. Në lojnë tek për tek, me ata që i merë koka erë dhe deliri u thotë, unë do bëj partin time. Jo, duhet parti që vjen nga një lëvizje. Vetëm atëherë një lëvizje qytetarësh, një lëvizje politike e mbarsur me ide të reja nga qytetar, e mbarsur me vlera dhe moral nga qytetar, ajo po e shëm sistemin e partisë të njëshit, e partisë kryetarokratëve. Dakord, besoj se do të flasim shumë për iniciativën demokratike edhe në muajt në vijim, ndoshta do të mësojmë edhe ndonjë emër që qëndron në krah të zotit Kadilli në këtë sfidë të re politike që nesër ndoshta mund të shndërrohet në një formacion politik. Pse jo? Zoti Kadilli, ju falenderoj shumë për kohën, ishte kënaqësi dhe miru takofshim. Faleminderit juve. Ju përshëndes.